Nuk ka ndodhur kur që në ambientet e kuvendit hyn forcat speciale të policisë për të dhënuar deputetët e kuvendit. Kjo është fytyra e vërtetë e atij që është ministër i mbrojtjes, që është pjesë e bandave të Durrësit, e një kryeministri që emëron nga ministri i brendshëm tek ai që qëndron në kryet policisë së shtetit, emrin që urdhërojnë bandat e Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë. Mendoni se trëmbin deputetët e opozitës ta harrojnë. Por dua të kujtoj, ma kujtoj me të drejtë dhe Elkier Bushkolaj, që edhe drejtori i përgjithshëm i policisë, celulari i tij ndodhet i sekuestruar. Aktualisht, për shkak të një çështje tjetër, e cila ka të bëjë me një tjetër, po themi ne, implikimin e një tjetër bande në këtë histori. Tani, ti si e sheh këtë moment, sepse nuk është më vetëm çështja e asaj që bën majoranca në raport me opozitën, duke mos i lënë asnjë hapësirë në institucione siç është në këtë rast në kuvend, por janë edhe organet lizbatuese, të cilat kanë hyrë tashmë fort në këtë skem, po themi, dhe situata bëhet akoma më e vështirë. Jo, sigurisht që konstatimi është i qartë, shteti përdor monopolin e rrugës së lishme për të mbrojtur të korruptuar në pushtet. Është një shtet diktatur, nuk është thjesht një diktatur që të pengon lirinë e fjalës. Se këtu ka për ta që ke lirinë e fjalës. Po. Shtet diktatur është shteti mafioz. Një shtet mafioz është diktatur. Në Kolombi kemi parë. Në disa vende kemi parë. Do të thonë që është një shtet që vërtet e përdor policinë siç përdor mafia forcat e saj të mbrojtjes. Dhe kjo nën petkun e diçka e ligjore, kështu që kjo nuk më habit dhe kjo do të habisi askënd sot që janë në manifestime. Unë dua të shkoj më sipër kësaj. Po. Sepse e dëgjoj këtë polemik që ndjes. Është ta okay sigurisht, është skenë frikshme. Pa për gullallin, thonë që si ishte pistolet, mund të marrë gullallin. Por nuk dua që as tek opinioni kombëtar dhe ndër kombëtar të harrohet presoria. Kjo opozit është sot në thëmbë pikërisht sepse Shqipëria ka rënë në batakun e këtyre metodave. Kjo opozit sot është në këmbë sepse kërkon kësa here zgjedhje të pastëta, të rregullta të ndershme, në mënyrë që këto skena mos të shihen më. Kjo opozit për të rast kërkon një qeveri teknike. Kjo është tempi sot, kjo është kryesoria, unë thosë se dëgjoj më. Unë duhet dëgjoj këtë gjë. Sot nuk dua që sot si thosh, i ministri për qëllim kryesor, që rrugës do kesh shumë incidente, do kesh shumë stakëndsha, kjo është stakëm për Shqipërinë. Por mos harrohet finishi, finishi. Finishi është që në zgjedhje nuk shkohet me diramën. Po. Mos harrohet Ukrainë, Rusi, finishi. Edhe aty është ka shumë horore. Buça ishte një horror. Po finishi është do të një zgjedhje politike. Nuk ka zgjohet. Gjencë ti ke qenë zgjidhja është qeveri teknike sot edhe një herë, mos harro ti mesazh. Ka japi shefi i partisë. Po këto gjëra që shohim sot kontribuojnë edhe një herë te kërkesa legjitime e qeverisë teknike sepse ku këto e bëjnë sot këtë gjë. Që nuk ka ndonjë si thua një ngjarje ekstreme e rëndësishme. Imagjino ditën e zgjedhjeve, për një ditë shoh protesta, ai të ndjer armën. Imagjino ditën e zgjedhjeve. Pra të përdorësh ky fakt sot edhe një herë për treguar ja pse ne opozit duam qeveri teknike sepse s'mund shkojmë në zgjedhje me këta. Genci, ti ke qenë shumë edhe kohë më parë, muaj, madje edhe vite më parë. Gjithmonë ke folur edhe në Task Force, po dhe në programe të tjera që të kam ndjekur, me nevojën që duhet patjetër opozita të gjente një mënyrë që të arrinte në Bruksel apo në qendrat e rëndësishme të vendimarrjes ndërkombëtare për të kaluar, po themi ne, këtë perdën e propagandës dhe për të bërë të qartë edhe atje se çfarë ndodh. Tani opozita e ka ndërmarrë këtë. Erdhi dita. 30 deputet saj do të jenë tashmë në Strasburg, mos gaboj, nis apo jo, në Strasburg. Bukur. Do të nis në Strasburg. Si e shikon ti këtë moment për këtë lloj ndërgjegjësimi, se tani që duam zgjidhje të lira të ndershme, kjo nuk është vetëm kërkesë opozitës, kjo është garda e Parlamentit Evropian dhe policia e Strasburgut, është interesante për krahasimin të dalë aty dhe të tjetër. Po dhe mundet. Domthonë jo, kjo është fiks një kartolinë që duhet në këtë moment për të bërë diferencën se si trajtohet protesta në institucionet të thonjza sigurisë lartë në Europë dhe si trajton regjimi i Ramës. Dhe kontrast më të mirë, dhe zgjedhje më të mirë, dhe momentum më të mirë po doni. Për ta bërë këtë gjë. Do vetëm të them një gjë, se ka shumë debat që bën. Ishte pistolet apo s'ishte pistolet? E zëm se ishte spray. Fal.
Momentin që ve këtu, kujt do t'ia hidh? Kujt do t'ia hidh? Kujt do t'ia hidh sprayin ai? Deputetët do t'ia hidh sprayin sepse spray përdoret për shkak se ka konflikte me persona të rrezikshëm. Po në momentin që një polici e konsideron dhe deputetin e Parlamentit të Shqipërisë si një person të rrezikshëm, të mundshëm, që këtu pastaj tregon se ku ka nuk është se ka ndodhur kjo, më fal se. Asi diskutoj fare. Nuk ka ndodhur kjo. Muam kanë edhe sprayt jo një herë, disa herë. E di më? Në mënyrë kriminale më kanë paralizuar. Ku? Në protestë. Para bashkisë. Para bashkisë. Jemi në kuvend këtu. Jemi në kuvend. Aty janë justifikuar se unë e kam hedhë në drejtim. Unë kam hedhë në drejtim turmës këtu. Unë ndonë në drejtim turmës. Kurse aty vetëm mbrojtje. Aty këtu nuk është momentum që janë ca deputetë që duan të futen në sallë. Nuk pra nuk ka protestues aty. Nuk lejohet dhe di që këtu përballë ke vetëm 20 deputet. Kujt ja nuk ja bën atë veprim. Kundërkohë, dhe imagjino të ndodhte veprimi dhe të ishte pasoja që s'dua ta imagjinoj. Gjenci se duhet të ndërhyje për bletin, më duk? Jo. Më thuaj. Po, për bletin, po. Jo, duhet të them bletin që edhe po s'je spray, po duhet të them bletin që, shiko, imagjino se Spaku e bën punë vetë, kësa rale, që ai policë thiret, e tja tjera. Në fund Spaku do arim. Do arim si esht, atë policë në gjorë, që do të dënoj, më dhe një nga puna fare. Do në humbasi një kotë të vyeshme, diçka që e ka marrë rreziku riskun Rama, sepse e ka atë siguresën, dhe djegë siguresë. Por ama ai puna dje kohë të vyeshme për të folur për gjërën profesore dhe një herë nuk shkohet në zgjedhje me këtë band. Patjetër, në thelb këtë po themi. Dhe kjo tani po mësoj që të shkoj në Bruksel është gjë shumë e mirë. Në Strasburg apo jo në Strasburg? Po në Strasburg. Dhe kjo është kryesorja, kjo është kryesorja. Sepse Rama këtë do që të humbas, të humbis një këto, pikërish, jo spra, jo pistolet, jo shumë shumë dhe medjet e Rama sot, në të meren. Po harin kërësori, më dakor për dakor, dhe bërjet punaj, po dhe njëherë, sot dhe njëherë, me juve nuk shkojt në zgjedhje, këto manifestime sot nuk u bën që provokohet policia, u bën dhe njëherë, sepse kjo, opozit sot, nuk ka më besim pik. Ata gjinë në zgjedhje, ta gjinë Bruxelles, ta gjinë Strasburgu. Okej. Okay. Ti që ke qenë gjithmonë skeptik. Më madhe se sa, po. Më madhe se sa ideja kryesore që janë dhe një herë qeveria teknike. Po, Gjenci, ti që ke qenë gjithmonë skeptik dhe po këmbgul këtu se dua të hap debatin. Ti ke qenë gjithmonë skeptik për termin qeveria teknike në mënyrën se si shtrohej aso kohë, sepse tani është e qartë, por gjithmonë ke qenë skeptik me mënyrën se si mund të sensibilizoheshin ndërkombëtarët. Kemi bërë shpeshherë debat këtu në studio. Po, tani, si të duket ky moment i ri i zgjedhur nga opozita, e cila le ta pranojmë ka dalë nga një dy vjeçar i tmerrshëm. Do të thënë, i dy vjeçar i cili vuri në dyshim ekzistencën e saj. Tani si e sheh? E bëj më debatin shumë mirë sepse pikërisht debati që provokova është shumë racional. Po. Në studio kishe nuk sa Alizoti që një deputet po, të PD-s. Po, Alizoti. Nëse qeveria teknike kërkohet ad hoc, shpreh plura, ad hoc, domethënë për ligun diçka e përkohshme, one shot, one time, se pronë njëri. Ju a doni qeveri teknike, i thash ati të PD-s, si në Maqedoninë e Veriut, ku gjithmonë sa të këtë zgjedhje, pra dhe ku t'i një dhe në pushtet të PD-s, ta lini pushtetit, tre muaj para zgjedhjeve, i a jepni qeveri teknike. Aty nuk përgjej, se të sëllidhe. Më pas, u doktrina, që nivelli PD-s, u shtjelua, u sqarua, kjo është për qeveri teknike, jo ad hoc, por të përheshme, në konstitucionin e Maqedonisë së Veriut, se po, kjo përbën një bazë, negociatash, me ndërkombëtarët, se bët në shkup në sabonin në Tiranë. Kjo po, po jo ad hoc, jo në shok. Mendoni, ne duke pare dhe situatën ndërkombëtare, duke pare dhe sjelljen e një pjesë të ndërkombëtarëve në raport me...